Mirëmëngjes. Mirë se u rikthyet në program, mirë se erdhët sërish në ABC në mëngjesit, programi i cili ju shoqëron çdo ditë nga hëna në të premte, nga ora 7 deri në orën 11 në ABC Live. Tani, historia që ju do ju tregojmë tani, në fakt është histori vërtet shumë e bukur, shumë e veçantë, personazhi që kam të ftuar sot ka ardhur nga Kosova dhe falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë. Dhe jam vërtet shumë i lumtur të kem sot të ftuar në studio të parin Basat vetëm nuk e di, nail artist mashkull, po. Diell Kongjeli, mirëmëngjes, mirëse. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. I vetmi je apo ka edhe të tjerë meshkuj? Ka edhe të tjerë. Kan filluar edhe të tjerë. Po. Por ama ti je i pari. Unë jam i pari. Dielli është vetëm 20 vjeç. Njëherë komplimentet e mia shumë për emrin. Emri është shumë i bukur. Dielli, nuk isha dëgjuar. S'po kishte rastisur të dëgjoja një mashkull me emrin Diell. Hera e parë. Falenderoj mamin. Mamin, po patjetër, e përshëndesim, do jetë duke të parë dhe asaj i shkon merita për këtë emër kaq të veçantë. Ti je 20 vjeç, ushtron një profesion shumë të veçantë, sidomos për djemt një herë, nuk ndodh. Nuk ndodh shumë pak edhe nëpër botë, në fakt. Është një artist bën thonjt, të ta shpjegoj për publikun që të jetë sa më e thjeshtë. Ju bën thonjt. Pra, gocat shkojnë në bën thonjt? Po. Zakonisht jeni mësuar gocat, janë mësuar edhe çunat, pse ose ka edhe çuna që rregullohen edhe mbahen. Janë mësuar që të kenë goca ato që i rregullojnë. Ja, është edhe dielli, që është djalë dhe ka edhe të tjerë. Madje edhe këtu në Tiranë ka, me thënë të drejtën. Por unë doja të të kisha ty sepse ti je i veçantë, je i pari në Kosovë dhe sigurisht ke një historik të cilin do ta flasim. Pasioni yt për të bukurën ka nisur që i vogël apo jo? Po, që nga 13 vjeç. 13 vjeç. Tani po. E nisim këtu. Ti 13 vjeç ke qenë kur ke filluar të kuptosh që të pëlqen e bukura, që të pëlqen estetika. Jo. Jo, 13 vjeç kam qenë kur kam filluar me mësu këtë punë. Ah, okay. Profesionalisht, se prej kur kam qenë fëmi mosha 7-8 vjeç, kam fillu me dasht këtë profesion. E tani veç kam vazhdu deri më sot. Deri më sot. Po, nail artist i parë mashkull shqiptar si u bëre në Kosovë? Për parukjer që thënë në Shqipëri të na frizera, ka shumë, se jenë mësu nga tërqit. A ndërsa përthoj s'ka pas, përthoj ka pas veç femna, si në Kosovë, si në Shqipëri, si në përbot, është një profesioni dominum nga gjinia femnore. Edhe prej kur kum fillu me flok, e kum pa dhe pasionin përthoj. Onë jam si person shumë i detajizum, kam qef mi shiku detajt edhe puna thejve është pun detaje. Edhe krejt, nervat që mojmë i pas gjatë ditës ose gjatë stresin e akumulume, shlirona duke punu në thëj. Së është një punë që dhëtë mu fokusu shumë për me bo punën pashtë, formën, dizajnet, vizatimet e këto. Është një punë që te i për edu. Ti je shumë i famshëm në Prishtinë. Në Prishtinë ka shumë personajit që të vini edhe i regullojnë thëjnë të ti, pra njerëzit të njojnë shumë atje. Po, e kam fitu klientelën tem dër vite, se këtë vetë i bëjt 8 vjetë pune që punoj, dër vite i kom fitu klientë, normalisht vinë edhe klientë të reja që më kam pa në përmjet TikTok-ot, Instagramit, se ta është rrjetet sociale jenë të e dominu botën. E vërtetë. Edhe të gjithë punën dhëtë me reklamu në për rrjetet sociale. Mendojnë që duke qenë se je i pari mashkull nail artist në Kosovë, është një loj trademark, është një loj publiciteti i mirë, është një loj atraksioni, je një loj atraksioni, pra ti e ke përdor këtë, tani ta themi troq, e ke përdur të për të thithë dhe audiencë dhe klientela, apo jo? Po, normalisht e po, se që është përmenda kjo është një botë dominume nga femnat, profesioni nail artistet, pashtu edhe i parukjerit. Edhe normalisht ju vjen interesant, ue, një mashkull është të bo thëj, me shku me provu. Edhe tani gjithë vinë, normalisht vinë me dyshime, din me mi bo, se edhe rrjetet sociale din me gënjy. E vërtet është. Se kemi Photoshopin, aplikacionet e tjera që i përdorin, po tani vinë me një dyshim, po thojnë apet hajt, po provojmë. Po provojmë njëherë, ka shohim. Po, po kure shohim punën edhe ka ndodhë, ma nuk më ka ndru kërë. Ashtu, e? Oke, super, është kjo mirë. Më shumë vinë të këti, më thuaj pak klientelën tani, ndalemi pak të klientela. Klientela që ti ke ndërtuar në këto 8 vite, që merë është vetë me thonjtë. Tani e kesh villuar, po të flasin pak më vonë. Është më shumë femra apo meshkuj? Kanë filluar dhe meshkujt të vinë? Po, unë i kam klientel dy gjinit. Të dyja gjinit? Po. Meshkujt pëse vinë? Kemi vinë vetëm për me bo një manikyr thjesh, mi pastru këti kullat, mi hebë një formë, thoni veç mu do këdora ma bukur, ma estetike. Po, ma estetike. Po kemi edhe klientet e tjera si drag... E përna putë të kletë se po filloj me shojmë duar tona tati. Kemi edhe klientet e tjera që në si drag queens, që
janë të mirë se ordra të gjitha, që i bojnë thënjt e gjatë, me dizajne, me gurë. Drag queens? Po. Dhe më thonë, në Kosovë ka drag queens që vinë e bënd të këti? Po. Drag queens për gjitha ta që janë meshkuj që vishën si, apo jo? Performojnë. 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 Edhe janë të mirësorë dhe gjithmonë tënë, edhe gjithmonë vinë i bojnë thajtë e gjatë, me gurë, dizajnë, ngjyrat dhesta. Kjo sa në pëlqenë se one specializoj për thajtë gjatë, edhe thajtë ma ekstravagant që mund është mi gjejtë dikon, gjithmonë tënë. Vinë të këti dhe i gojnë. Po shiko, do të ndalëm pak të këpjesa e drag queenit, se është interesantë në fakt. Mendojnë që personat të cilët ndijen të tilë, bëjnë performanca, të veshur si zonja, pra drag queen, praktikisht, njët botërisht dhe e kuptohet. Gjej një vënd të sigur të ti, një vënd që nuk paragjukohen, sepse ti ke qënë i paragjukuar gjatë gjithjetës tëndë dhe ti e kuptohen se që do të thotë ti eshi paragjukuar? Po, onë gjithë mund këmë qënë i paragjukum të njëtën që e këmë bokit punë, po, normalisht edhe krejt klientët, se s'po thënë tash vetëm drag queens. Jo, undale a unë specifikisht, gjithat Po, teone gjithmonë kanë me pas një vend sigur që nuk kanë mu paragjyku dhe kanë mu nisin shpinë e vetë. Po, pse besojnë ka shumë të këti? Pse besojnë ka shumë të këti? Po, si e shojnë titullin mashkulli i parë që e merët me thëjnë Kosovë, kejve më në të mishkumenja që më kanë bulizua dhe më kanë paragjyku. Edhe din që nuk kanë me bo sa në njëjtë i dykës tjetër. E kuptaj. Më ndalemi pak këtu. Ti e vedishëm, sigurisht, që kjo është një profesioni cili është i dominuar totalisht nga femrat në të gjithë botën. Kjo të bënd të ndiesh mirë, apo të bënd të ndiesh... Tani, në base tani jo, po më përpara, se tani ke filluar, ke fituar, sigurisht, një forci në treg, sigur, asë nuk diskutohet kjo, po... Më përpara, fakti që ti ishe i vetmi mashkull, të bënd të ndiesh mirë, të okej, jam i pari, pëse mos ta bëjun, apo të bënd të ndiesh timid, të ndiesh i friksuar për ta bërë këtë punë, ndo njërë ta mendosh që ta lësh fare nga paragjykimet? Me mendu për me lanë nuk e ku mendu kërë. Kurë? Edhe s'ka me mendu asë një ditë jetës temë. Po në fillë me kom pas pak mashtirë, se jëmë kanë fmi, jëmë kanë shkullë fillore në klasë 8, kur kom fillu, normalisht një fmi ka mu kanë një indikum për i fjallëve tjerve, po e kumë po që ata që jënë të më thonë, nuk jënë të më adashtë miren, nëse më kishtë ta një personal e këtë punë që më kishtë dashtë miren, si të familjes të më, së shëqëria jam e ngusht, kishtë a thonë, okej, djel, s'ka ka mira, pëjde, ndro, po më kanë thonë persona që nuk më kanë dashtë miren edhe s'kanë dashtë me më po mirë, me përparu, që nuk e kumë marë parasysha më kanë thonë, fillim, jom prek, se normalisht fmi jom kanë, po ko marë me një pikë që s'manin. Tani nuk t'anin, pare. Që një kodë gjatë nuk manin. Që një kodë gjatë. Oke, nuk t'anin. Po, mirë, ndalemi pak këtu. Je bulzuar, je paragjykuar pa fund. Më thuaj, dhe në qëfar pike të kanë bulzuar njerëzit për këtë punë? Më kanë bulizu, më kanë shu fjallë, po ka orë dhe dere në atë pikën që më kanë bo të jefemën që më rësh me këtë punë. Kanë lutje dhe me seksualitetin tëndë, praktikisht. Po, po nuk është që ma ka një. A vëden, ka i për këti veshëm, ka dalë për veshët tjetër, kështë që së këmë qam ju thonë. O në jëmë duhe vazhdo jetën temë, këmë marritë sukses. Ne kemi një problem shumë malë se shëqërime, ndojën, që gjithë shka, jemi pak se shëqërime maskiliste, edhe matan kufirit edhe këte kufirit, jemi pak patriarkale edhe gjithë shka e lidhi me seksualitetin një personi, kjo zdo të azja, fakti që ti bënë thojnë, kjo zdo të tap azja, kemi njohur njerës të cilët kanë bërë profesione që përgjithsisht janë bërë nga femrat dhe kanë qënë shumë okej, e kundër ta, ose anasil ta kanë dodhur, kemi patur këtu, unë para, të javë kanë patur të parën pilote në studio femër, në një profesion, e para në Shqipëri, nuk ka në Shqipëri, në një profesion të dominuar nga meshkujt. Kështu që, mos të tani i fare, vlajta shur, kjo është gjithë gjëja. Mirë, jam kurios të di se si punon ti tani, plasim pak. Kur punon për pjesën e thonjve, mund t'ja bësh kujdo, ka ndo një teknik, ka ndo një veçanti, i shef duar, preja shton ndo një, si funksionon? Me përjashtu nuk e përjashtu e kërkën, është sendi që gjdo dorë është ndryshe, dhe nëse jeni një artist i vërtet edhe e dim punën tane, e dëm punën tane, më nëshme përshtat gjdo dore, se kemi forma ndryshme thëjve, kemi durë ndryshme, kemi durë që nuk i shkojnë gjitha format, kemi duar që i shkojnë vetëm forma balerin, kafin, përshamu nuk i shkën stileto që është forma me maj ose almond, që është si e rëmbullakt. Shpresoj t'jen duke të kuptuar a zonja që janë duke në ndjekur, se unë nuk kuptojnë nga që gjithë me gjithatë s'ka përpër.
Dhe më thënë, do të më përshtat dorës klientit, se unë e mëj me pas një stil dëshirum thëj gjatë, me maje, 4 orë, por nuk i shkon nashta dorës klientit. Dhe më thënë, do të më përshtat që është dëshirën ajo, mi janë dëgju dëshira, po dhe mëj me sugjeru. Mi thonë, zemër, që kjo tren ma mirë, që kjo ngjyrë me shkuose, që kjo stil shkon për qitë kohës, është vera, ta është, do një ngjyrë ma edhe. I jep kshila? Po, i jep kshila, ta është procedura punës është e njëjtë përthuaj se gati të krejt, ta është në varat e dëshirën mi buvesh të thajtën vetë, apo mi mbjell, mi zxatë, po është procedura njëjtë, po të gjithë një lartisat e kanë botën e vetë, e kanë sistemin e vetë që ju përshtatët ma shumë. Unë e dër vite të punu i kom gjithë sistemin tem që më lenë me punu ma letë, shkoj si pas procedurës tem, pe asë dhe në nxëtë që thojnë ana, edhe kështë vjen dhe rritë përfundimi. Ti punon vetëm apo në salonin të në të ke edhe të tjerë? Unë kam salonin të tam, po punoj vetëm veqër. Vetëm ti punon aty. Personajët e një ura, vinë të kë salonin ytë? Po, nuk është nuk vinë. Ma herët kom pasë edhe figurat publike ma shumë, po tash kejtë e kanë kohën e vetë, botën e vetë, abide nuk është kanë do së kumujtë edhe me gjithë kohë mja u bo thëjtë. Ke shumë njerës që vinë për t'i bërë thëjnë të këti, apo jo? Ke klientelë të gjërë, ke oraret, dhe mënë ka njerës që... A ti pëse t'ape këtë pyetje, nuk të paragjykojnë klientët, nuk pyesin fare, për kundrazi, vinë, surin të këti? Po, adin, kam kohë që nashtë asumëj me pas termin një avë. E kam gjitha oraret të nëzane, ta është normalisht që unë e kam edhe jetën tem, personale, shkollën, jetën familjare, abeden, kam edhe punë tjera, po zakonisht orarin e punës e kam orarit punës. Mu i me ndajt para orarit, mas orarit, po i kam terminet e caktuara. Abeden, i ndaj gjitha 2 orë për se cilin klient, ta është zakonisht edhe i pësh që kanë me bosë, nëse kanë i dizajn të i për ekstravagant, ose njaj thëjt gjatë, adin mëj me nda dhe 3 orë për ta. Po, e ndaj për afërsisht qakaq, që nashta mëj me pushu 10 minuta në fond, që mu përgatit me pastru vene për klientin tjetër. Êshtë punë e lodhshme? Jo. Nuk është punë e lodhshme? Jo. Shiko, se doa të të pyes tani për një aspekt tjetër. Ti më the ke nisur ta pëlqesh, po sigurisht ke nisur ta mësosh kur ke qenë 13 vjeç. Po. Që praktikisht kur ke fillu me mësu edhe ke punu. Apo jo? Jo? Po. Po. Jam i sakt. Të ka pënguar kjo gjë në shkollë? Pra ti e le shkollën dhe bërë këtë punë, apo bëje edhe shkollën dhe punën? E bëja edhe shkollën edhe punën. Në shkollë jëmë kanë paradite, se kemi dy ndrime, paradite, mazdite, ta është në varët si qëllën, onë jëmë kanë paradite, shkollën e kryshan në 12:00, direkt për shkollës, vë shkëjshan në shpes e këm pas afer, e le isha qantën e shkollës, edhe shkëjsha mërshamse. Dhe të kanë dikuar kjo në notat që kemë mërë? Jo, atja këm punu, me thamë, pej njëve, dëve, në varët, kërë këm kry shkollët derin tëtë, si jëmë këthy në shpej, këm bo detyrat, këm su, jëmë përgadi për njësër, jëmë që unë gjasht, këm shku në shkollë, këm marë notat edhe. Qëfar notat shke marë? 5. 5 e keni 10, ju atë, se këtu 5 është më ulta në Shqipëri. Jo, të 5 është më enalta. është më enalta, 5. Ti studion tani, ke një profesion, ke një punë, jenë shkollë? Po, studiaj mjekësi, infermjari përgjithshëm. Ashtu, ja, pra, aha. Edhe në shkollë të mesme më kanë infermjari përgjithshëm, në shkollë të shtetit, ashtu në fakultet privat. Jem duke u merë edhe me punë edhe me shkollë, po shkollën, nuk muj me thonë që jem të elion anash, po jem të fokusu ma shumë të profesioni jem, që e bëj me pasion. Shkollën jem të e krysh që mas një kohë me vazhdu si estetist, me filera, tretmanet ftyrës, botox, se që kjo është trendit ash. Po, dhe do që të jesh sa më profesionist, sa më përgatitur, duke bërë edhe shkollimin e duar. Po. Bën mjekësi djali, dhe më dhe mëson edhe pjesën e infirmerisë që tjeti përgatitur ashtu si shduhet, duke si i ke idete qarta. Po. Të ka forcuar fakti paragjykimit, sa më shumë të kanë paragjykuar, kanë përshtype nosh, aqë më shumë ke ecë për para. Po. Ne e thejme një fjallë në Kosovë, nuk folë dikosh për ty nëse nuk jetë të bot diqka, nëse nuk jetë të arrit diqka njetë. Se folën vetëm për ata që në të arrit për para dhe ju vjen një natë, pësa ta po arrit na jo. Edhe që ata persona paragjykojnë. Që që adin paragjykimin e ty në veqë e marë si fuqi, veqë me vazhdu për para, edhe i hardhi natë e aljama shë. Okej, mirë. Shiko, kush ka qënë mbështetja jo të më e madhe në këtët rrugë tani? Mbështetja e më e madhe u konë mami. Ajo të ka shtyrë? Po.
të ka ndimuar, të ka shtyr, nuk ka penguar kur asnjëherë. Mami u kon ajo që ka marrë iniciatorin e parë, më ka qu me marrë mësim, të një turk ku marrë mësim, aty më ka qu, i ka bo lidhjet, ka pas fjallë pe i familjes, pse pe qënë, së është në shkollë. Exact. A ne i knej po, ka thonë jo, është tu e dashtim, tu e qu. A është djallë jem. E bojën si du. Ok. Me që theje ka pas fjallë nga familjet, kam përshtypjen që jo të gjithë kanë qënë pro profesionit tënë. Familjarët, duat them. Po. Të kanë, të janë bërë penges, nuk kanë dashit i ta bëje këtë punë, kjo është punë gocash, që shky mua betë, që ke gocë dhe ti, pse e bënë këtë punë, kaq femërore, besoj? Nuk është që më kanë thonë... Eksaktësisht ishtë thashë unë, por... Po, normalisht në fillim atë kjo punë është para 8 vjetë, atër ju në konë halon njerëz ma para gjykusë. Eksakt. Nuk është që i kanë thonë, mëse që se zbën, marra, ne i kënej, po i kanë thonë, mëse ta ne i lënë shkollë nanash. A, për punë shkollë, ok. Po, për punën e shkollës, kanë thonë, mëse i lënë shkollë nanash, nuk mësën, mirët vishmi kitë profesion, e ta është si krejt, familjes shqiptare ka qef që fëmin me shkollu. E vërtet? Abde mësë milion së të në tanash për shkollë, abde. Po. Po kërë kam po që jëmë të mësut një të në kohë, i këm notat njëjtë, që i këm pas gjithë, dhe jëmë të punu, kanë thonë, e, okej. Mami të thëjnë t'ja bënd të jesë sigur, të më thënë gjithmonë. Mami nuk është i bënd thëjnë, për najherë ka qefë mi bëdë thëjtë e kamës. Okej, të kamës, ka rëndësi. Ti ke motra vlezër? Po, i kam dy motra dhe një vla, një motër matë madhe dhe një vla një motër matë vogël. Motërës matë madhe kam përshtypjen unë, se motra më vogël du tjetë më vogël. Sa vjetë që është? 16. 16, ubo, i bëjnë thëjnë të dhe 16 qare. Thëjnë të këto... Motra vogël është mara klike se motra madhe. Motra madhe nuk është që ka shumë qef mi bëdë thëjnë, najherë fljokët, më shtelë mja prejtë, a motra vogël ka qef mi gjyros fljokët, mi bëdë thëjnë. Nuk i bënë shpesh, po i bënë gjatë kohës pushimet veror. I bënë ose për ditë lindje, për nga i fejës për nëjë sen. Sa dhe nuk është, s'ka qef një atë e prua, sa jes halja e re, do të me shiju fëmirin. E kuptaj. O djel, a është profesion fitim prurës kjo që bënd ti? Do më dhënë, a jetuat mirë me këtë profesion? Tani unë për llogaritë e mija, fakti që ti jenë një shkollë private tashmë dhe kam përshtypjen e paguan vetë nga puna që ti bënd, me ndoj që ka një të ardhur të mirë, pra bjeton. Po. Ka të ardhurat mira, normalisht varës a ke punë, se ne punë e johën është me sezona. Kemi sezonën e dimrit dhe sezonën e verës, që është një fluks ma i madhi punës. Se vinë gjithë nga jashtë, gërbeqarë që i thojnë, a? Edhe do martohen. Po, dasmat, është tani festa vitit 3, krishtlindjet. Është me sezon. Po, është nata parë, nata 2, nata 3, dhe na e vazhdojnë a festat një avë. Shumë mirë bëjmë. Sa më mirë të festojmë, aqë më mirë dhe ishte. Shumë që jetohet me këtë. Po. Jetohet. Normalisht do të me ditë edhe që është me kursy. Se nëse punën, punën edhe nuk denë me kursy, nuk denë mi menagju paret, normalisht që s'keme bu kur gjënë, fëndë. Me kursy edhe me investu, kam përshpjën unë. Sepse me ajsa mua më thanë, ti ke ndërmënd që biznisit të në të azirosh, mundësisht e jashtë Shqipëris. Kosovës. Më falë, Kosovës. Njësoj është. Njësoj. Shqipëri, brënda kufive, jashtë Shqipëri, e Shqiptarja në të tërë, nuk karën të gjëfë. Po, e vërtet është? Këm qef me zgjenu punë në temë dhe në vendet tjera të botës, për me hom dhe një salon jashtë vendit, nuk i dije, nështë ta vjene puna dhe dere aty, po pëse mësë me eksplieru me po që shkën tregu në përbot. One qef, kështë me gjithë qef, këm qef me përfundu në Londër, ose në Amerikë, me punu me kitë punë. Sa tje i bojnë, thëj, qështë që shkëm qefën e ma ekstravagant, gëtë, abëdin këm qef me dëpërtu dire atë. E kuptaj. Ti ke një loj logike të ndë të përdorimit të bërje së thonjëve të më dhe një do kështu ekstravagant me sa duket drag queenet që the ti janë më të përshtachmi që vinë të këti e gjenë vetën edhe ti e gjenë vetën sa ty mund të eksplorosh, mund të kryosh sa më shumë këtë mundur. Po, po kam edhe klientët kështu që ka një jetë normale, punojnë, kam puna me zyrë, me kompjuter, me tastatur që i bojnë thëjnë aqë gjatë, avdin edhe me të përshtatë nga shumë. O në me të gjithë lojët e klienteve përshtatëm. Gjitha ja u bëjë për qefë, po kjo është një stil që veçan tënë. Adin është një stil maj veçan që nuk e bojnë gjithë, thëjtë gjatë, mujmë i bëtë gjithë fëjtë e gjatë, po është puna perfekcionit. E kuptaj. është puna detajeve, qysh i bënë. Ku e ke salonin ti në Prishtinë? Unë e kam Prishtinë të Xhamia Llapit. Okej. Për gjithë ata që duan të adinë, normalisht të adinë se ku e gjenë djelin. Paragjykimi
Vazhdon edhe sot kësaj dite apo jo ndaj tie? Paragjykimi vazhdon, po jo shumë. Jo shumë. Jo shumë se nashta edhe e kam po që nuk është tumani për paragjykim edhe nuk janë të thonë. Aden ka ade për shkak të komentit negativ në TikTok, në Instagram, asë po. Fizikisht, ke patur ndonjë bullzim ose ndonjë paragjykim ekstrem, le ta quajmë se jetojmë në një shoqëri ekstreme, vetëm po, këtu atë. Këto kot 2 vite, 3 vitet e fundit jo, se edhe jo mrit. Më më thonë dikush di shfaqe. 2 metra valla, nuk të çfarë po dën, apo ti ku po dën me dalë me sec. Po më përpara? Më përpara po, se jena kanë fëmijë, që shkallëzova në shkollë fillore, kom pas djem të klasës, që i ka shkolla, hukon për mi 500 zonë, sa përden, ka ndonë, kanë bulizu live, adu qatë për qatë më kanë thonë të IFM-ën, pse, po mirë është me kitë punë, ja, ne, jo, kënej, po, e kum kalu. E ki kalu, e po mirë, e ki kalu, gjera duhet kaluar. Jemi shëqërije cila para gjikohemi, në fakt i kishë kjo ndodhë në gjithë botën, sidomos kur eksperimentohen dhe futesh në profesionet të cilat njerëzit nuk janë mësuar që të shohin meshkujt, apo dhe femra, të se ndodhë dhe kundërta. Jemi duke folur për një rast konkret, po ndodhë dhe kundërta në anën e femrave. Djel, të falenderoj shumë që ishë në program sot. Shumë i lumtur që të njoha dhe shpresoj të vazhdosh punën tënde pavarësisht fjalëve të tjerëve. Po, do e vazhdoj gjithmonë. Kjo është pak por e sigur, thuaj, nuk ma ndjenit. Bile, du me jap një mesazh për krejt këta që dojnë, e dojnë një punë që nuk është e gjinisë tyne. Unë për menimin të jam thëmë që asë një punë nuk është veç për femra dhe asë një punë nuk është veç për meshkoj. Se ka femra që e bojnë punën e një moshkull e ma mirë se një moshkull, edhe ka moshkull që e bojnë punën e femra mirë se një femër. Se këto kemi tabute tona që për shambull femra dhëtë më konë kuzhinjere për shambull. Ose veç moshkullet dhëtë më konë ingjinjer, ose që mekanik që merët me makina. Po jo, dhe më thonë, ja jepi mesajnë gjithve që ndjek një ndratë e tua, se nuk ja vlen prej fjallëve të njerëzve me nalë pasionin të në ndrën tëne. Se se cili njëri që ka ndjek ndrën e vetëve shka rrit njët. Nuk është ka shku poshtë, me thonë. Po e ka rrit që mësë nalë një kërë. Oke, mesajë mirë këtë, dhe i nevojshëm. Falim dirit shumë që ishën program. Falim dirit për ftesën. Mirë, ne do shkojmë në publicitet tani, e më pas do të rikthehemi sërish për të vijuar me pjesët tjera të programit. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo bisedë, jam i sigurt për këtë. Mbi të gjitha keni marrë, ata që janë duke na ndjekur, që kanë këto pikpyetje të mëdha në kokë, ëndra duhet ndjekur, pavarësisht se çfarë thonë tjerët, mos e vrisni trurin fare. Reklama.